Greve së përgjithshme të shërbyesve civil në Kosovë nisur nga dje janë bashkuar sot edhe shërbyesit civil të komunës së Ferizajt. Nga ora 10 deri në orën 11, të gjitha sportelet kanë qenë të mbyllura, ndërsa qytetarët nuk kanë mund të marrin shërbime. Përfaqësuesja e sindikatës së shërbyesve civil në komunën e Ferizajt, Kimete Hajdini, thotë se ka një unitet në mesin e punëtorëve të administratës komunale për këtë grevë dhe kërkesat janë të drejta. Shoqata e sindikatës Dega në Ferizaj, me pregaditjet e soja që i ka bërë qeve 15 ditë, kena bërë këshillin grevest, dje i kena marrë në shkrimat e shërbysëve civil, ku ju kanë lajmëru afër 270 punëtor. Kemi bërë kërkesën të kryetari, e kemi bërë para lajmërimin, dhe sot veç jena fut në grevë. Çish po shkon greva? Greva është të shku shumë mirë, s'kina lëvizje shumë të palve të cilët po hosmi mirë kuptim shumë të mirë të ta. Njerë është greva vetëm një orëshe, mendoj që deri në fund do të kalojmë mirë. Kërkesat e sindikatës janë nivelizimi i paga me të gjithë nivellet të tjera. Kërkesa e dytë është njoja e stazhit të punës të viteve 90-99. Me dy kërkesa jena që 15 ditë ku kemi pas edhe takimin me koordinatorin nacional, zotin Besnik Tahiri, i cili në fillim na premtoi atë shumë, sa që na mendojshmi mos të futemi në grevë, nga se çdo herë kena mendu se shërbys civil janë shtylla e shtetit, edhe ngritjet edhe sukseset e tyre janë nga vetë shërbysit civil. Edhe punëtorët e administratës komunale të Ferizajt që u përfshin në grevën e sotme thanë se greva ka një arsyeshmëri të fuqishme, nga se ka dallime në paga për punë me më shumë përgjegjësi. Kjo grevë e shërbysëve civil është për qëllimet të ngritjes së koeficientit, e cila është shkelje e kodje e rëndë që bën shërbysëve civil me institucionet tjera. Për shembull, na punëtorët e shërbimit civil që punojmë në zyrën kadastrale në Ferizaj, edhe punëtorëve tjerë të komunës, jemi shumë në nivel të ulët me koeficient ndaj organeve tjera, për shembull si të mësuesve apo të profesorëve, të mjekëve dhe të institucioneve tjera në nivel shumë të ulët e kemi koeficiente shumë të ulët. Gjësia punë që e krym një numër madh shërbysëve civil, edhe unë që punoj në katastër si shërbys civil që shohim vendimet katastrale, që janë shumë vendimet të ndihshme dhe shumë të rëndësishme, unë personalisht paguam me shkollë të mesme dhe kam pas koeficientin 6, që 18 vite unë kam qenë një shkelur, në vend që kam koeficientin 7 ose 8, unë kam qenë me shkollë 5 me i paguam. Prandaj, jo vetëm unë, por gjithë shërbys civil janë të pakënaqur dhe kërkojnë që të rritë të bëhet nivelizimi i pagave me institucionet tjera të Kosovës. Ne e përkrahemi grevën, edhe se kjo grevë është për barazërimin e koeficiente me institucione tjera. Për shembull, na si e ceku dhe kolegu me fakultetor shumë i don punë, edhe semrin as 400 euro semrin. Ndërsa institucionet tjera me fakultet kanë 500-600 euro. Nuk kërkojmë kur gjë më tepër, vetëm me barazu me institucionet tjera me koeficiente. Ndërsa për sa i përket stazhit punës prej vitit 89 deri në 90-ën, arsimtarët na kërkojmë na njoftë e drejta sigur arsimtar. Na s'kena punu, një pjesë e shërbysëve civil nuk ka punu, se shteti s'na ka mundësu neve, s'na krijuar institucione paralele sigur arsimit, se ata në gjatë kohës sa kanë punu, kanë marrë paga, kanë dhënë kontribut, aty ne ju takon. Edhe neve do të na taku, se neve s'na kanë mundësu shteti, se na kemi bën sistem paralel me ta. Dëmton shumë, në krahasim me tjerë, shumë dëmton, nëse për shembull me ligjin e ri, neve na ngritet për shembull 10 euro ose 20 euro. Stafi teknik, stafi i mesëm, e ka rrogën 300 euro se ka. Tash i bën 320 euro, ndërsa një arsimtar me koeficientin që ka aprovuar qeveria i bën me shkollat fillore 500 diçka euro. Do të thonë diferenca 200 euro. Ai ma 3 orë, ky i ma 8 orë punë. Përgjithësia është në punë më e madhe. Na s'kemi kur gjë kundër arsimit. Po mos bojnë ai gore me shërbys civil, me parët e popullit,
Pas veprimit të sotëm sindikal, Sindikata e Shërbyesve Civil në Ferizaj thotë se greva do të vazhdojë edhe gjatë ditëve në vijim, por ende nuk janë përcaktuar mënyrat dhe kozgjatja e saj. Kurse për ligjin e pagave thuhet se ai do të dëmtojë shërbyesit civil nëse miratohet ashtu siç është projektuar nga qeveria e Kosovës. Veprimet e SPOK-ut nivel qendror edhe nivel lokal janë që greva të vazhdojë. Koeficienti i shërbyesve civil nivel lokal është komuna e Ferizajt, jeni një ndër komunat më të shtypura me koeficient. Nga se kena persona teknik të cilët e kanë kry punën e arkitektit edhe që 18 vjet e marrin rrogën e punëtorëve që janë me shkollat e mesme. Me koeficient 6 kemi pas, po tash ky koeficient i ri pi ulhenez me poshtë ata. Edhe kina shërbys të certifikatat e lindjes, kina shërbys të tatimin pron, do me thonë këtu ka shku nivelizimi i koeficientit në bazë politikës, që shi kanë ndosht se s'kina pos leq. Na jemi për kalimin e ligjit, ama ngritja e koeficientit të jetë nivel qendror. Këshilli i përgjithshëm i Sindikatës së Shërbimit Civil të Kosovës në nivel vendi ka adresuar disa çështje lidhur me pozitën e rëndë në të cilën ndodhen shërbyesit civil. Ndër kriteret që duhet plotësuar e që janë përcaktuar nga ana e tyre është nivelimi i pagave të shërbyesve civil me sektoret e tjerë në projekt ligjin për paga në sektorin publik Kosovës dhe njohja e përvojës së punës për punëtorët e administratës shtetërore, të cilët kanë punuar në bazë të ligjeve të Republikës së Kosovës e të cilët janë larguar nga puna në okupimin serb, ashtu siç u është njohur kjo përvojë mësimdhënësve. Këshilli i përgjithshëm i Sindikatës së Shërbyesve Civil të Kosovës i ka bërë thirrje Kuvendit të Republikës së Kosovës që të mos lejojë që përmes miratimit të projektligjit të thellohen ndarjet në mes sektorëve të ndryshëm në shërbimin publik të Kosovës.